هو الله أحد الله الصمد قوله قل هو الله أحد مسيم nga libri Akide Tahawie Sheikh Halid El Krida وقوله Thuaj, a i është Allahu, një dhe i vetëm. Allahu është absoluti, të cilit i përgjërohet gjithçka në amshim. A i as nuk lind, as nuk është i lindur, dhe askush nuk është i barabart apo i krahasueshëm me atë. Sure Ikhlas 1:4. Thënia thuaj, a i është Allahu një dhe i vetëm, është pohim shpjegues. Po ashtu, edhe thënia, Allahu është absoluti, të cilit i përgjërohet gjithçka në amshim. Edhe kjo është pohim shpjegues. Këto dy emra, o vëllezër, që janë Ehad, një i vetëm, dhe Samed, absoluti, të cilit i përgjërohet gjithçka në amshim, nuk janë përmendur në librin e Allahut të madhërisëm, në asnjë vend tjetër, përveç se në këtë sure. Në surën Ikhlas. Emrat Ehad dhe Samed. Emri Ehad tregon për njëjësimin e Allahut të madhërishëm dhe përfshin mohimin e çdo ortaku të Allahut të madhërishëm dhe mohon çdo të ngjashëm me të. Ai nuk ka ortak, nuk ka askënd të krahasueshëm dhe nuk ka askënd të ngjashëm. Kështu pra, A i, madhëruar qoftë, është i pakrahasueshëm me qenien e ti, me emrat e ti, me cilësitë e ti dhe me veprat e ti. A i nuk ka askënd ortak. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Thuaj, a i është Allahu, një dhe i vetëm. Allahu është absoluti, të cilit i përgjërohet gjithçka në amshim. Gjithashtu, si kurse ju tham pak më parë, është pohim shpjegues, që bën përjashtim nga rregulli bazë. Në lidhje me shpjegimin e emrit Samet, është thënë se është ai i cili nuk ka fyt. Gjithashtu thuhet se Samet është ai i cili nuk ushqehet dhe nuk pi. Po ashtu, emri Samet do të thotë se është ai tek i cili mbështeten të gjitha krijesat për nevojat që ata kanë. Shpjegimi gjithë përfshirës është se Samed është ai i cili gëzon cilësitë përsosura e që të gjitha krijesat ja kanë nevojën. Këto krijesa ja kanë nevojën atij madhëruar qoftë. Allahu thotë, thuaj, ai është Allahu, një dhe i vetëm. Allahu është absoluti, të cilit i përgjërohet gjithçka në amshim. Sikur se ju tham pak më parë, kemi të bëjmë me një pohim shpjegues, që do të thotë lavdërim dhe pohimi cilësive absolute të Allahut të madhërishëm. Më pas, Allahu i madhërishëm thotë, a i as nuk lind, as nuk është i lindur. A i as nuk lind, as nuk është i lindur. Këtu kemi të bëjmë me mohim shpjegues. Mohim shpjegues do të thotë se në këtë rast, kemi të bëjmë me diçka që del nga rregulli. Për shkak se në origjinë, kur ne u zhveshim emrave çdo të met, jemi përgjithësues. Kjo, pasi përgjithësimi, nuk kupton përsosmëri dhe lavdërim ndaj Allahut të madhërishëm. Këtu, Allahu i madhërishëm është shprehur në mënyrën e mohimit shpjegues. Duke qenë se Allahu është shprehur në këtë mënyrë, do të thotë se ai sigurisht ka pasur një qëllim të caktuar. Por kush është qëllimi? E përmendëm edhe pak më parë. Ka të bëjë me mohimin e asaj që kanë pretenduar njerëzit mbështetës të tokës. Ata pretenduan se Allahu ka fëmijë. Ndaj, dhe Allahu i madhërishëm tha: Faqala Allahu azza wa jall lam yalid wa lam yulad. Ai as nuk lind, as nuk është i lindur. Thënia, a i as nuk lind, as nuk është i lindur, do të thotë se a i nuk ka para ardhës dhe nuk ka as pas ardhës. Madhëruar qoftë Allahu. Prandaj në thënin e ti, a i as nuk lind,
Allahu i madhërishëm i kundër përgjigjet hebrejnve, të krishterve, politeistëve, filozofve dhe të gjitha tyre të cilët kanë pretenduar se Allahu i madhërishëm ka fëmi. Ky ajet u përgjigjet të gjitha tyreve. Ndërsa në lidhje me thënien "Ast nuk është i lindur", nuk dim që ndonjë palë të ketë pretendime se Allahu i madhërishëm është i lindur nga ndikush. Nuk dim gjë për ndonjë pretendim të tillë. As nuk kemi dëgjuar që dikush ta ketë thënë diçka të tillë. Nuk kemi dëgjuar që Allahu i madhërishëm të jetë i lindur nga dikush. Por Allahu i madhërishëm që mohoi të ketë fëmijë, vlerësoi se ishte me vend të mohonte edhe lindjen e tij, qoftë i lartësuar dhe i lavdëruar. Prandaj, ai tha në Kur'an: "Ai as nuk lind, as nuk është i lindur." Kjo, thamë, është mohimi detajuar, ndryshe nga çfarë kërkon rregulli. Pasi rregulli thotë se në rast se kemi të bëjmë me mohimin e të metave të një emri, të jemi përgjithësues. Thamë më lartë se qëllimi është të mohohet ajo që kanë thënë njerëzit e të kotës, kur pretenduan se Allahu ka fëmijë. Pastaj thotë: "Wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Dhe askush nuk është i barabart apo i krahasueshëm me atë. Këtu kemi të bëjmë me mohim përgjithësues, në përputhje me rregullin e përgjithshëm. Pra, ky mohim përgjithësues, dhe askush nuk është i barabart apo i krahasueshëm me atë, është në përputhje me rregullin fillestar. Tek thënia "dhe askush nuk është i barabart apo i krahasueshëm me atë", fjala në arabisht kufu nënkupton që diçka është e krahasueshme me diçka tjetër. Kjo do të thotë se Allahu i madhërishëm nuk ka askënd që t'i ngjasojë atij, as të barabart, as të krahasueshëm. Kjo sure, o vëllezër, që quhet sure Ihlas, përmban konfirmimin e gjithçkaje të përsosur dhe absolute të Allahu të madhëruar. Në këtë sure, mohohet në mënyrë kategorike që Allahu i madhëruar të ketë të meta.